Qeveria ka nisur negociatat me pronarin e shtëpisë së poetit Lazgush Porateci për ta kthyer atë në muze në qytetin Buzliqenit. Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro e njoftoi këtë në 30 vjetorin e ndarjes nga jeta të lirikut të madh. Ku fillon të marr jetë ideja e një pike, jo thjesht pelegrinazhi në emër të Lazgushit, po një pike takimi për njerëzit e artit dhe të kulturës. Ne vetëm sa kemi filluar të japim jetë këtij projekti, do duhet të punojmë për të. Kjo është edhe pjesë e një projekti më të gjerë, që është Qendra Historike e Pogradecit, e shpallur në fund të vitit 2015 nga qeveria shqiptare, dhe që do duhet të nështrohet të njëjtit projekt restaurimi dhe riedzimi, siç kemi vepruar jo më larg, po me Korçën. Kumbaro vizitoi edhe Qendrën Historike të Pogradecit, si edhe ambientet e shtëpisë së poetit, duke diskutuar me pronarin e banesës për të finalizuar një projekt për jetën dhe veprën e Lazgush Porateci-t. Identifikimi i pikave, i thekseve të rëndësishme kulturore brenda qendrës historike të qytetit të Pogradecit, ku bën pjesë praktikisht edhe shtëpia e poetit, është një ndër ato gurët kilometrik piketat në cilat ne duam të ecim.